Avokat, atëherë përfaqësues i personit të interesuar, e duni fjalën? Okej. Okay. Faleminderit. Për sa i përket kërkesës për pavlefshmëri të paraqitur nga LSI-a, ne jemi njohur me kërkesë. E kemi vlerësuar nga ana formale si kërkesë për arsye se është një ndër kërkesat për sa i përket formës që kërkon në disa qendra votimi shpallin pavlefshme, pra atë çka kërkon në 160, që do të thotë pavlefshmërinë e lidhë me parregullsinë e ndodhur në qendrën e votimit. Dhe ka ngritur argumente konkrete. Ne për këto argumente, në fakt, kemi bërë edhe një hetim vetë, ku hetimi është kryer nga KZZ-ja dhe vetë nga përfaqësuesit që kemi pasur ne në këto qendra votimi, dhe kemi vlerësuar këtë kërkesë për shkak se pretendimet janë për qendra konkrete, për raste konkrete. Dhe për çdo qendër, ne kemi edhe argumente tona të cilat prapësojnë ato që ka përfaqësu si LSI-s, thamë lidhe me parregullsitë e ndodhura. Pra në thelb, ato janë gabime materiale, por unë jam detyruar tani të sqaroj para jush se çfarë ka ndodhur me ato qendra votimi. Dhe seriozisht e kemi vlerësuar si kërkesë se kur e shikon në formale duket se ka ndodhur diçka, po kur heton, që hetimi bëhet nëpërmjet përfaqësuesve që ka çdo forcë politike në këto qendra votimi dhe në KZZ, atëherë ne jemi njohur me problematikën dhe këtë problematikë për e paraqesim para jush. Në qarkun e Beratit, procesi administrimi zgjedhor është kryer nga 6 zonat administrimit, përgatësisht ZZ 63, 64, 65, 66, 67, 68. Edhe 6 zonat administrimit, në asnjë KZZ nuk ka administruar kuti të parregullta. Pra gjithë kutit janë pranuar të rregullta nga grupet e pranimit të ngritur nga KZZ përkatëse. Pjesë e këtyre grupeve të numërimit janë dhe anëtarë të KZZ të opozitës, dhe nuk e shfaqur asnjë pretendim për këto kuti votimi gjatë marrjes në dorëzim. Kjo ka sjell padyshim dhe hapjen e gjithë detyrimisht të hapjen e gjithë kutive të votimit. Për sa i përket ZZ 65, ku janë administruar 74 qendra votimi, grupet e numërimit të ngritur nga kjo ZZ me përbërjen e anëtarëve të KZZ të gjithë forcave politike kanë numëruar të 74 kutitë e votimit si të rregullta. Këto votive votimi janë nështuar procedurës e numërimit nga grupet e numërimit votave. Pas vlerësimit votave, me gjithë problematiket në qendrën e votimit, mund të patur si mungesat e raportit përfundimtar PEI, mungesa e zafit për mbylljen e prezervarit në mbylljes kutisë votimit, mos e raportimit të ndonjë vote. Grupet e numërimit votave kanë vlerësuar votat e gjitha në kuti si detyrim ligjor dhe më pas ka konstatuar mangësitë e hasura gjatë procesit të votimit. Pas vlerësimit të votave, se cili grup numërimi ka nxjerrë rezultatin për çdo qendër votimi dhe ajo që është më rëndësishme është fakti se në asnjë nga 74 tabelat e rezultateve për qendrën e votimit, nga asnjë nga anëtarët e grupit numërimit nuk ka asnjë kundërshtim apo kundërshtim për në rubrikën përkatëse. Problematikat e karakterit administrues nga KQV-ja janë konstatuar gjatë procesit numërimi, të cilat janë mbajtur në librin e protokollit të mbledhjeve dhe përzërbarin e konstatimit parregullsive si shënim lidhë me kundërshtimet e parashikuar nga subjekti LSI për qendrat e votimit 3270, 3275, 3287, 3307, ne parashtrojmë sa vion. Të 3270-a që LSI pretendon se konstatohet se mungon raporti i mbylljes së aparaturës PEI. Gjatë hapjes kutisë votimit, rezultoi se nuk u gjetë me të vërtet raporti i mbylljes të aparaturës, u hap kutia materiale zgjedhore dhe rezulton se nuk u gjet raporti për mbylljes. Nga kontakti me operatorin, i cili ka saktësuar se raporti mbylljes është futur në kutinë e aparaturës PEI në 3 kopje. KZZ ka orientuar grupin numërimit sipas udhëzimit dhe të vazhdoi numërimin sipas të dhënave në listën e zgjedhësve. Kanë në këtë qendër votimi, fletë votimi gjithë në kutika qenë 285 fletë, u numrua dhe fletë e numërimit të papërdora dhe u përputh me numërin total të fletëve të votimit të dhëna nga KZZ. Tabela e grupit numërimit për këtë qendër votimi të kontestuar nuk ka asnjë shënim për kundërshtime. Mbasi e sqaruar problematika se ku ndodhet printimi i operatorit PEI. Në qendër e votimit 3275, LSI pretendon se ka mos përputhje të prozerbalit të fletëve të votimit të papërdora nga QV, sakson se ka 570 flet pa përdora, ndërkohë KZZ sakson se flet e votimit pa përdora janë 588. Pra ka një diferencë 18 flet votimi nga përzërbali i qenës votimit me ato të gjetura nga grupi numërimit. Sqarojmë se gjatë hapjes kutisë votimit rezultoi se përzërbali mbylljes së qenës votimit kishte gabime, gjë e cila çoi në hapjen e kutisë materialeve zgjedhore pas vendimit KZZ-s.
u konstatua se 8 votimi të papërdora ishin 588, 3 votimi dhe 2 të dëmtuara, si dhe 3 votimi gjetur në kuti 313. Rezulton se, si pas përgjërbalis marjes materialeve zgjedhore nga Keqizeja dhe Kezazeja, total janë 903 fletë votimi, si dhe kjo shifër 903 ka shkuar në Komision e Qenës Votimit 32-75. Si konkluzion, rezulton se përgjërbalin bjude zotimit nuk është përcuar sakt nga antarët e qenës votimit, pasi shumë e fletëve të votimit të papërdora dhe fletëve votimit të përdora, është me totalin 903. Për këtë arsye, Kezazë ka urdhëruar me vendim unanim që grupi numërimit të vazhdoj numërimin. Pra, hetimi në këtë qendër votimi, vetë Kezazëja në pas ligjit e ka bërë hetimin administrativ. Në basi ka seru hetimin administrativ, është një vendim 7-0 nga përfaqësuesit të LSI SPD-s që kjo mangësi për 18 fletësh votimit është një mangësi e cila është mangësi materiale dhe jo faktike që është ndodhur. Pra është hetuar ky fakt dhe nuk ekziston. Në qendër votimi 32-87, LSI pretendon se ka mosprëputhje të vetëve të votimit gjetur në kuti me përzërbalin e tabelës së qendrës votimit pas hapjes së kutisë materialeve zgjedhore. Nuk u gjet një fletë votimi. Gjatë hapjes kutisë votimit, rezultoi se nuk u gjet një fletë votimi dhe pas hapjes kutisë materialeve zgjedhore, pasi numëruan fletë votimit pa përdora, përsëri nuk u gjet një fletë votimi dhe u mbajt një përzërbal mbi materiale që ndodheshin në kutinë e materialeve zgjedhore. U hap zarfi i fletëve të votimit të dëmtuar dhe rezulton se u gjet fletë votimit ishte e dëmtuar. Pra, ekziston mangësia, por gjatë hetimit u vërtetua se kjo fletë e cila del në ankim është tek zarfi i fletëve të dëmtuar. U numëruan fletë votimit gjetur në kuti me fletë e votimit pa përdora dhe fletët e dëmtuara dhe mbas konstatimit Kezazaja mori vendim për të vazhduar numërimin dhe plotësoi pas kontestim tabelën e grupit numërimi. Qendra e votimit 3307 pretendon ankusi se ka mosprëputhje të fletë votimit me raportin PE dhe përzërbalin e Komisionit Qendrës Votimit. Mosprëputhja ka ndërmjet fletëve të votimit pa përdora, duke raportuar 490 të tilla dhe jo 491 të gjitha përzërbalin. Mos përputhja ndërmjet raportit të aparaturës me përzërbalin, konsiston dhe si më poshtë. Si pas raportit përfundimtar të aparaturës, janë identifikuar 309 zgjedhës që kanë votuar, ndërkohë si pas totali fletëve të votimit marrë në dorëzim nga KQV-ja. Prej Kezazës janë 800 fletë votimi. KQV kanë nxjerrë si fletë votimi të papërdorë 491. Nga diferenca e fletëve të votimit që rezulton si pas identifikimit të zgjedhësve nga aparatura PEJ, por ndërkohë në këtë qendër votimi ka votuar vetë operatori PEJ. Pra kjo fletë që del, një më shumë se zgjedhës, për shkak se operatori nuk ka qenë në zonën e qendrës votimit, ka votuar këtu. Dhe vota e operatorit është mbajtur shënim në përzërbalin e librit protokollit KQV-s dhe kjo bën raportimin e gjithë procesit në këtë qendër votimi. Për sa i përket Zazës 63, problematika e konstatuar referuar ankimit të KQZ-s ka të bëjë me qendrën e votimit 3472. Pas hapjes së kësaj kutie të votimit, GNV-ja ka konstatuar mungesë e raportit fillestar PE. Raport para fillimit të procesit të votimit, GNV-ja pas konstatimit se mungesa njofton Zazën dhe me vendim KZZ-e, me vendim të shtatantarëve, dy subjekteve si dhe në pranim të GNV-s dhe me miratim të tyre u bë hapje kutisë materialeve zgjedhore. Në kutinë e materialeve u konstatua raporti i fillestar PE. Ishte i rregullt i padëmtuar. Procedura ndjekur dhe vendimi i marrë është pasuruar në nga Zazë i detajuar në librin e protokollit. Kutit ishin të rregullta të padëmtuara, gabim njerëzor i raportit fillestar PEJ, meqense nuk u gjet në kutinë e votimit. Për sa i përket qendrës tjetër të konstatuar 3473. GNV-ja gjatë procesit numërimit është ka konstatuar se në kutinë e votimit gjenë dy fletë të bashkuara. Fleta jashtme kishte vullnet e rregullat komisionit dhe fleta brendshme ishte bërë shënimi. Pra, ishin në momentin e votimit është shkëputur një fletë votimi e ngjitur me dy fletë bashkë, të fleta jashtme është vendosur vullat dhe të fleta e dytë është vendosur shënimi për partinë. Tani zjesi, kjo fletë është numruar dhe është shpallur e pavlefshme nga komisioni dhe këtu delta e diskordancës një fletë më shumë. Pra, realisht, aty kanë qenë dy fletë fizike, por njëra ka pas vullat, tjetra ka pas shënimin. Gjatë procesit të përsa e përket Kezazës 68,
Në qenë dhe votimi 35-36, 35-55, 35-71, të cilat janë në objekt ankimi, sqarojnë rezultati çdo qenë dhe votime si pas tabelës për mbledhjen nga akte zazeja. Nuk ka asnjë deformim për numër votash apo zgjedhjet. Në asnjë nga 23 tabelat, dhe ndjera grupe numërimit, nuk ka asnjë shënim, kontestim apo kundërshtim nga grupet e numërimit, dhe kjo rezultati i firmosur në praninë të gjithë anëtarëve. Pasurimet e bëra nga subjekti, dhe rezultati nxjerr për çdo që ata kontestojnë, nuk janë llogaritur fletët e dëmtuara. Nëse do marrin për shurtim rezultatin bashkë me fletët e dëmtuara, të gjithë materialet dhe fletët e votimit aty përputhen. Pra nuk ka më shumë fletë sa zgjedhës. Pse përket ZZ 66, dhe në kuptim 38-18, u hap si pas procedurave nga grupi numërimit, 6 paloset fletët e votimit, dhe këtu ka ndodhur prapë një njëti fenomen, që kanë qenë fletë e ngjitura, dhe pasaj janë konstatuar fletë të pavlefshme, mbasi është parë njëra fletë ka vula, tjetra ka shënimi. Në qenë e votimit 35-25, pas hapjes kutisë fletë e votimit, nuk u gjetë raporti pej, për këtë arsye u hap kutia materiale zgjedhore, dhe asë në kutia materiale zgjedhore nuk u gjetë. U kontaktua me telefon operatori, dhe kuponat e printuarave ishin futur në kutinë e aparatit pej. Në këto kushte, për shkak të mungesës së raportit, dhe një diferencë prej 4 fletë votimi, më shumë për zerbal, nga anë e GNV-s, pra kjo është qendra e votimit e cila ne na bëri që të hetonim, se thua 4 fletë votimi më shumë zgjedhës se sa fletë votimi, pra ishin 4 fletë votimi më shumë se sa zgjedhës. Dhe pretendohet se mund të jenë hedhur 4 fletë votimi, atëherë kemi njoftuar KZZ-n dhe KQV-n dhe grupin e numërimit dhe kemi bërë një hetim të kësaj qendre votimi dhe mbasi numërimit ky ishte një gabim i ndodhur në qendrën e votimit për raportim për numërim, është gabim material. Mbas numërimit të fletëve të votimit pa përdorur dhe fletëve të votimit përdorur, numri doli i barabartë. Gjë që përjashton çdo lloj dyshimi në lidhje me hedhjen e votës nga zgjedhës të cilës nuk kanë marrë pjesë në qendrën e votimit. Numërimi i votave u bë pa asnjë kundërshtim dhe kjo problematika ndalë në grupën e numërimit, këta e ka hetuar KZZ-ja, në KZZ këta e ka hetuar dhe LSI-ja dhe PD-ja këtë kuti, dhe janë konstatuar këto rregullsi dhe pasaj ka vazhduar numërimi fletëve të votimit. Për shkak të në QV-n 34-46, për shkak të mos paraqitjes operatorit, të pajisjes pej, votimi e shkruar me listën e zgjedhësve manuale që gjenden në dosje. Pra në 34-46-ën, e parashikon dhe ligji si dhe udhëzimet e marrë nga komisioneri që nëse nuk paraqitet operatori pej, votimi normalisht vazhdon. Dhe normalisht ka vazhduar në praninë të 7 anëtarëve, këtu nuk ka parregullsi, kanë qenë 7 anëtarë të qenë votimit, të cilët kanë bërë votimin manual, është i votimi i cili ka ndodhur, nuk ka pasur shqetësim gjatë ditës votimit për këtë qenë votimi, nga si portë politike në lidhje me zhvillimin e procesit për këtë qenë votimi. Çdo gjerë në këtë qenë votimi, çdo proces është i raportuar dhe është një proces normal. Mungesa e operatorit pej nuk e bën të pavleshme qenë votimi. Është një ndër të pakta qendrat në Shqipëri të cilët nuk është zhvilluar votimin nëpërmjet aparaturës pej. Për sa i përket qendrës votimit 33-56, pas hapjes së kutisë dhe gjithë procedurës së numërimit, pasi problematikë konstatuar si plotësimi i tabelës për subjektet nga anë e GNV-s, pas pasurimit të rezultatit gabimisht, prej katër anëtarëve nuk u përdorën zafet e duhur për mbylljen e fletëve të votimit. Kjo ka të bëjë me kundërshtimin që paraqiti përfaqësuesi i LSI-s për sa i përket tabelës grupi numërimit për kandidatët me shifrën 0. Çfarë ka ndodhur? Në momentin e hapjes së numërimit të kutisë për subjektet politike, janë numëruar fletët e votimit dhe në bazë të udhëzimit të KZZ-s, këto fletë votimi ka dy zarfe, është një zarf 06 i cili futet fletë e votimit që është votuar vetëm për kandidatët, vetëm për subjektet, dhe një zarf në cilën futet fletë e votimit për kandidatët. Gabimisht, katër anëtarët e grupit numërimit kanë futur të gjitha fletë e votimit tek zarfi që janë vetëm për subjektet politike. Dhe në momentin që është rihapur kjo kuti për votimin e kandidatëve, aty ka pasur debat midis anëtarëve të grupit numërimit dhe KZZ-s, ku në udhëzimin e KQZ-s thuhet që zarfi 06 kur numërohen kandidatët nuk hapet. Dhe këta janë mbajtur anës formale. Realisht edhe mund ta kishin hapur aty, por duke përmbajtur anës formale që meqense fletë votimit janë të 06-ta, kanë quajtur të mirëqenë që në këtë qendër votimi votat janë vetëm për subjektet.
dhe kanë thënë se ndodh që mund të ketë votuar 100 votimi vetëm për subjektet, edhe nuk e kanë hapur. Por jo se kjo qendër votimi ka pa rregullsi dhe ka tjetërsi vote. Dhe ky vendim ka qenë në të katër anëtarë. Pra konstatuar vetëm se në vendim në KQZ 06 nuk hapet, atë e ka marrë me qenë faktin që mund të ketë edhe raste që s'ka pasur vota për kandidatët dhe e kanë plotësuar 0, por jo se kjo qendër votimi ndryshon rezultatin. Tek qendra e fundit e konstatuar 34-31, pas numërimit të tretë votimit, në këtë qendër u vu re pa rregullsi ose me përputhje të shifrave të procedurës së të gjithë anëtarëve të GNB-s, pasi nuk pa rregullsi në vula. Në hapën kutinë e materialit dhe konstatuan 412 votues sipas PET dhe 13 votues kishin firmosur në listën e votuesve dhe një në procedurë. Pra, ka ndodhur që në s'mund të ketë funksionuar për një moment PET dhe kanë marrë vendim që e kanë vazhduar votimin, shumë që kanë vazhduar votimin, i kanë bërë shënimet në librin e protokollit mbledhjeve, kur 13 votues kanë votuar duke hedhur firmën pra është një veprim normal që ndodh ditën e votimit. Pra po të mblidhet ajo zgjedhjet që kanë votuar sipas PEJ, me zgjedhjet që kanë votuar me nënshkrimet, si dhe me 13-ën atëherë del numri fiks 415 votues. Për sa mësipër është hartuar kjo tabelë rezultateve dhe nga të katër anëtarët nuk është kundërshtuar ky proces. Nderuar anëtar, pra, më thënë, e thashim fillim që duke qenë një nga në formale një kërkes ligjore, ne vërtet e vlerësuam si kërkes dhe thamë, ok, për deri sa ku flitet për shkelje, ne nuk mund t'i fshihemi shkeljeve, për duhet t'i jetojmë. Atëherë, roli jon si aktor kryesor në proces, është në fillim që ne duhet të konsultojmë diplomacionin zgjedhor të cilët ne kemi pasur mundësi ta kishim, i cili ka të bëjë se ne kemi pasur përfaqësues si PD-ja, si PSL-ja në KZZ, të cilët kanë njohuri mbi gjithë protokollin e KZZ-s, pra gjithë vendimarrja e KZZ-s, sot është transparente dhe është e mundshme për t'u lehtësuar nga të gjithë palët, para se të vinë në këtë mbledhje. Ne u njohëm me këto libra protokollit të KZZ-ve, mbasi pa problematikën aty, me konsultimet me qendrën e votimit. Unë këtë në fakt doja që dhe ankusit kishte bërë. Minimumi i kërkohet pavlefshmëria e zgjedhjeve në një qartë, të paktën përmendën shkeljet, të paktën duhet të konsultohet me anëtarët e tyre. Të paktën duhet të paraqiset librat e protokollit të KZZ-s, pra për të gjitha këto shkelje që ata kanë njohuri, është zgjidhja në librat e protokollit të KZZ-s, pra është edhe vetë zgjidhja. Këtu vinë të regojmë gjysmën e filmit. Në qovë se kam pasur interes se t'i shkojnë dherë në fund problematikës, atëre duhet të ishin me dhe qëllimisht nuk kërkojnë administrimin asit dokumentacionin zgjedhor, se prankasit. Është praktik 10 vjeçare që bjen kërkojnë për përveshmërin një qenë votimi, vendimi parë është vendimi KZZ-s, libri protokollit KZZ-s i cili do të këshyret, më pas nga aty fillon fillesa për të diskutuar përveshmërin. Por, edhe në qovë se këto do këshin qenë të gjithat vërteta. Ku flasëm për pavlefshmërinë, ligje parashikon shkelje të rënd të ligjit. Që edhe këto ishin gabime materiale të cilat e kanë zgjedhur, i ka zgjedhur vetë partitë politike në KZZ i ka zgjedhur problematika. Zgjidhja e rënd të ligjit e bën qendrën e votimit pavlefshme. Por edhe sikur në një ndër këto qendra të votimit u shpall pavlefshmëria, ka ndodhur shkelja e rënd të ligjit. Si mund shpallet e pavlefshme në gjithë zonat? Vish kërkohet ashtu, dua pavlefshmërinë e gjithë çavut beradit. Unë e di që të dy juristët e opozitës janë me eksperiencë zgjedhore dhe ligjore, njohin ligjin mjaft mirë, por nuk e thonë që shpallës pavlefshmëri duhet të kesh minimumi votat që duhen për një mandat. Pra duhen 10.000 votat, të në cilën duhen 30 qendra votimi shpallë pavlefshme, që ti të kërkosh pavlefshmëri. Dhe ne këtu vim tani, kërkojmë, i themi kasit dhe vëmë përballë përgjegjësisë, që i thuat që shiko, unë kam gjetur këto 15 qendra, të cilat kanë gabime, s'kanë gabime, ju shpalleni të pavlefshme. Dhe nuk ulen të bëjnë një aritmetikë të thjeshtë, edhe sikur ti shpallet të pavlefshme, numri 10.000 që kërkon një mandat, që ta shpallet zonën të pavlefshme nuk ekziston. Për më tepër, për sa i përket kërkesës së paraqitur nga Partia Demokratike, ne kemi mbajtur qëndrimin ton, ato janë thjesht, është kjo është kërkesë politike, nuk ka asnjë argument ligjor që ne mund të japim një pretendim prapësime ligjore. Dekrata politike mund të gjenë zgjidhjen e tyre politikisht, po jo në këtë sallë.
ne jemi detyruar të dëgjojmë, opozitën e kemi detyrë ta dëgjojmë dhe do të dëgjojmë lidhje me ankesat e tyre, por për sa i përket zgjidhjes që ata kërkojnë, nuk është këtu zgjidhje. Zgjidhjen mund ta kërkojmë pas 4 vjetësh, por jo me dekada politike pranë të institucionit. Faleminderit. Faleminderit avokat, po zoti Gazia në një prapësim. Po, nëse mundem, unë falenderoj shumë kolegun Sërjani si përfaqësues me eksperiencë si subjekt politik Partia Socialiste, i cili në mënyrë indirekte na dha të drejtë. Vetë e ka bërë me vetë dje, po ja kuptoj edhe sikletën e madhë që ka për të mbrojtur një parishmëri të tillë, se në fund fundit jemi kolegë. Konstaton se, do më thënë, gjërat çuditshme që një qendër votimi, disa antarët e qendrës votimit mund të vazhdojnë procesin e votimit manual, ndërkohë që s'kan bërë procedurat e përcaktuara në aktet nën ligjore, fillimisht, për të kërkuar zvendësimin e pejt, për të pritur 3 orëshin që është parashikuar në aktet nën ligjore, dhe më pas me vendimarrjen e tyre të vazhdojnë procesin e votimit manual. Këto gjëra s'kan bërë, zoti Sërjani, si është duket ka pas interes për këtë që thotë shumë mirë kam bërë që kam vijuar manualisht, pje që ka pas interes të mjaftueshëm. Po të shifni qendrën e votimit Bogdan, Ullinja, Zdrobonik, të nderuar antar të Komisionit të Ankimeve dhe Sanksioneve, nuk e di se si ka dalë në këto konkluzione, pavarësisht se këtu nuk na relatoi në cilat prova mbështet ato që sapo relatoi zoti Sërjani, se si ka dalë në konkluzion se kush pas ka votuar, sidomos në qendrën Ullinja, që nuk ka as raport pej, as regjistër në shkrimes, kush pas ka votuar në të qendrë? Ka votuar qytetarët e qarkut Fier, apo qytetarët e qarkut Korç, apo qytetarët e qarkut Berat? Si pas kanë dalë në konkluzion që atje pas kanë votuar qytetarët e qarkut Berat? Këto janë shkeljet konsiderueshme të ligjit. Ju i keni me prova dhe fakte të dhëna nga ana e LSI-s të gjitha shkeljet të zazëve përkatëse, libra dhe protokollit që zoti Sërjani i tha nuk i pas kemi administruar. Këto nuk janë se ne një ditë bukur jemi ngritur nga gjumi dhe kemi relatuar këtë kërkesë ankimore dhe kemi prezantuar pranë këtij komisioni nderuar. Ne mbi këqyrjen e pamjeve, mbi këqyrjet e librit protokollit të mbledhjeve të zazëve, kemi bërë këtë material. Kontestimet të antarëve të ZAZ-s dhe të grupeve të numërimit ju i keni faktike të provuara që nga tabela e rezultatit me 0 të dalë për kandidatët e subjekteve, që është një çmenduri, një kandidat me ndryshimet ligjore të kodit zgjedhor, do që të njihet me mbështetësit e vet. Po ashtu, një subjekt politik ka interes të ligjshëm që vota e vën jo ke subjekti, po ke kandidati, ti numërohet si vot për subjektin si që parashikon kodi zgjedhor. Nuk në dha të vetme, nuk në dha asë një provë, zoti Sërjani, për këtë sinqerisht e falenderoj, i cili konfirmoj ato që ne sa po relatuam pra në këti komisioni, të cilat nuk janë hëmëndësime të subjektit politik që unë përfaqësoj, janë prova të konsiderueshme të një palishmërie të natyrës shumë të rëndë si që parashikon ligji, se nuk ka ndodhur vetëm një qendër votimi, ka ndodhur në shumë qendra votimi dhe normalisht në shumë ZAZ të qarkut Beratit. Ne për këtë kërkojmë një vlerësim objektiv nga ana juaj dhe ju falenderojmë. Vetëm diçka. Ju falenderit. Meqense 4 herë. Dakor, meqense është vazhdim po. Po, më vë ti konfirmoj të gjitha. Ato që i thash i them prapë, por duhet të ndash gabimin material nga shkelja e rëndë ligjit. Qëllimisht nuk kërkon nga qendër votimi që kanë votuar antarë pa në pjesa që kanë votuar manualisht, pa aparaturën pej, aty është një kamerë nga qendër votimi. Minimumi kërko të lutem ta... Zoti Sërjani, i dëgjuam, këtë i përmëndë një herë. Dhe, nuk është e nevojshme. Dhe minimumi për të qendrën votimi do të vi kamera sa qendrën votimi që dhe ju ta shikoni. Por është e padomosdoshme të vi kamera se vetë antarët e LSI-s dhe PD-s e kanë hetuar të qendrën votimi. Dakor. Dhe kanë qenë aty dhe është me shkrim që votimi ka vazhduar normalisht. Dakor. Prandaj, këto shkelje të cilat janë hetuar nga KZZ-ja, janë konfirmuar nga Najon, nuk janë shkelje. Ne sqaruam që për çdo qendër votimi të gjitha pretendimet që ishin.
gabimet materiale, të cilat ja konstatuar. Zoti Saljani, ju falenderoj. Ju tërheq vëmendjen sepse për tre herë rresht përsëritet të njëjtën parashtresë që ne e dëgjuam shumë mirë.